Emisionin Satirik Serb 24 minuta me Zoran Kesic në puntatën speciale të 31 e kishte e personajsh Kryeministrin Shqiptar Edi Rama, edhja e dronit në stadiumin e Beogradit dhe e deklarata për Kosovën e Kryeministrit Rama në konferencen e përbashkët me homologun e ti Aleksandr Vucic, të konsideruara si provokime nga pala Serbe, ishi në fokus të kti programi. Gazetari Zoran Kesic improvizoj një intervjist me kreun e qeveris Shqiptare në rolin e të cilit ishte aktori i njohur serb, Sergej Trifunovic. Përgjigjet e Krye Rama ishi në Shqip. Merëm Roma, uh, Kosova ishte pavarër, uh, ju falimin që me keni vëtuar. Uh, besoj se se bashku mund të gjemë uh, menir që të kryojmë mërdenje. Uh, mërdenje të keqia, mërdenje uh, shumë të keqia, te bazuar në jo tolerancë, provokime, fyrja dhe grindje. Personaj në këta emision ishte dhe vëla i Kryeministri të Olsi Rama, i cili gjithashtu u akuzua nga pala serbe për hedhje në dronit. Nuk e kam problem të grindje me Aleksandrin. Reagon mirë në provokimet e mija dhe kam kënëqesin që të theloj të mardenjet e keqia me atë. Olsi, qëfar po bërë atje? Bëtëri kinjeze. Nuk do të fluturoj! Zvinte, a gospodin je? A, vola, a, mos ja vini veshën, gjdo kush ka hadin e vetë. Hedhja e dronit në stadiumin e Beogradit, kur lue i ndeshja Shqipri-Serbi, dhe qfar pasoj më pas, u bëj një nga nxarit më trëndësishme të vitit 2014, por dhe acaroj caroj mardhenjet me s'dy vendeve pas dronit kërë Ministri Rama shkoj në Beograd, por sërish serbet unë djenë të provokuar me deklaratën e ti se Kosova e pavarur është një realitet.